Policia e Lezhës sekuestroi këtë të mërkur 335 kg marijuana proces tarje, ndërsa azjesoi me anë të djegës 468 bim cannabis sativa. Operacioni Kolsh vuri në pranga dy trafikantët, Bledar Bunaj, 29 vjeç, dhe Agron Lushi, 32 vjeç, ndërkohu arrestua kryeplaku i fshatit Bardhok Përdoda, 45 vjeç, ndërsa një tjetër person është shpallur në kërkim. Kryeplaku i fshatit akuzohet për mos kallëzim krimi dhe shpërdorim detyre. Lënda narkotike u gjet gjatë kontrollit të ushtruar nga policia në fshatin Lalm Kolsh të Lezhës.